Madje edhe diplomatët tanë që kemi në Portugali kanë filluar të merren me problemet amerikane. Vinë me një në skenë diplomatët. Si ndjekim? Pyllere, pyllere, o të ti marë, do ti plasë të gjitha, o të hengër të dheri, o të hengër të dheri, dheri që të hati, bylle buqën, bylle voj qëmë qërë, do të vdes, bylle buqën, bylle buqën, bylle, do të vdes mëj, mua mëj. Një kjua të mbyllë që të mbesh, hem bëndë të gjë. O pëse sape të dhe o dhe të të ha. Që atë të mbesh, së me bëndë të gjë. Bylle buqën mëj, mua të më bësh të ati mëj. Nuk du. Mua të më bësh të ame qëmë qërë mundë. O që të pere, bëllë, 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 Mua të ma bërë shteti me shqepë si me trastosh mua me Mua që të rrita me këto të duar Mua, mua, mua Mua, mua të ma bërë shte Po e s'te bera gjë, vle, nuk të bera gjë Pasaj u një ofim rilir Demokracia fuskonon të vle Fusko, kush mëj? Fuskonon e rrë Kush mëj fusko, kush mëj? Fusko, që zua më? Fuskonon, dhe me thënë, jam unë këtu? E? Jeti lartë në balkon që rejnë që shola? Unë në punën të ndë, ti në punën time. Se ma kujtove, do hidhe vetë. Nuk e duroj dot me këtë tërpë. Nuk e... Po dollari, dollari, po shumë hidhe. O të hegë, që vërave shabë, ka o të hegë. Qa bëti e bolla? Qa bëti që e dhe? Qa është që atu e? Qa bëne? Qa bëti shume? Dolli, që këti? Që është këti bërë rëmujtu e dhe? Qa rëmujtu e dhe? Qa bëti me të tyrë? Qyshme? Si e se nga të ti vlo? Qa dhe vazhdime, rovd gogolja si që jemi në balë, kemi nësuar të rëshkasim dhe në gju ati. S'kemi benzin, mëj, kam shofer, unë s'kam, jam mora këto, qa dhe me. Shu e vlo, shu. Shu që rëmujtu, qa dhe me. Shoferi do vrasi vetën me këto që ka parë me sytë e ti. Qa ka qyme? Po është po lo, e vlo, është po lo. është po lo? është po lo. Qa ka përme, qa ka ndodhe? është ka të ndarë. Qa është kjo rëmuj, maj? është ka të ndarë, e mjo. Rëmuja, maj, qa me rëmuja? Nasi, nasi, ka zënë tërtabike dhe po bënë që pastrim. Po bënë punët? Po. Po ti e regulove që i këtë dhëmën time? Ora ti jere taka take, apo qa po kjave? Unë bëzje me kapa me syte mire, kapa me syte mire. Që kape, dha? Këtere, këte qëllëpsirë. O, mbile gujësi në nëmë, o fshatarë, mi jo, mi. Qa be, to, apo që këti? Kujtë fshatarë, dhe? Po tjërë. Kujtë të fshatarë, me? Po tjërë, fshatarë. Unë gjithë dibri në shanë blokë, me, kujtë të fshatarë, dhe? Njërkese dhe s'pëthim gjë. Njërkese ti me. Që be Lazar Pipsit nga Gogolja si njërkese ti me. Të ngërderi ti me. Ja të rësit me. A, qaka, qaka, qaka. E kapa këte trastare. Kua kape të ngërderi? Që është trastare? E kapa në dhoma ti me Obama në bashkë. Në dhoma, bashkë, në dhoma. Mbaj qik? Mbaj. Qa ke berti me ke futur Obama në dhoma gjumët? A! Po jo, vla, jo, është bëllë, vla, është bëllë. Kush është bëllë, mur? Po tiri. A që e, nuk është bëllë, a i ben. Bej, mur. O, ben, beka. Po që është me muatë me beshte me qëpsi? Po që të berje, ku të ha, do të ha kërë. Që është me Obama në dhamë të gjomit, bëllë e ti. Po jori, vla, në telefon të isho, isha në telefon. Të kapin telefon? Të kapa me masaj në të. Qa po bende? Masaj në telefon, dëri. Masaj shumë e telefon, Po është masajë, vla, është masajë që vjetë të gjithve, votoni për mua, kam pështetur Obama në zjedhje, kjo. Kjera? Po ti e bolla. Se e bolla? Po ti do përplasu për koke me gjithë të e. E ti? Po që da, ajo është masajë e sondajë, vla, është jam u këtu. Jeti aty, ju e ngër djeri që kam telefon me papamen me figurët edhe keni berë papasata rëmuj. Merë këto mnjedi këta. Po që thuare, po unë i shkruat ati tjetëritër. Më tha mu a i, më dërgoj një mesaj në hasnis. A i Romini, që e kaj? Më qoj mesaj në cilë. Më qikua shuti, i ka ndi. Më qoj mu a i re, më qoj mesaj. Qa kush e vlasë? Romini re, Romini. Je ka truar me Romin tje? Unë më qoj a i mua mesaj edhe. Unë vajta zbrita poshtë nga papasata. I thash që ashtu, më thashe, i thashe jesëtëre, si ti dalë para, unë kjo kamajt me Obama nëre. Si ti dalë para, Romini nëre. Po ti qdo me Obama nëmej?
Po që duaj, vla, unë votova për Obama. Po ti gjatë me më kënë shoqet, shoqet të kërderi. Për së punë e kënë shoqet, shoqet. Po ti e monument. Po ti e, qysh bëni politikë ju palene pa pasadorit e. Qysh lidhesh me Romni dio që të të marri vesh Obama o... O hapu qjeli Amerikës do në qojnë gogonja sere. Me bëj një vend aty, me bëj një vend, me bëj një vend. Kusht të tha aty ere, shdo ti me Romin ere. Po nuk vjet dat në pjesë e monti. Kështë pjesë, unë shofer jam e dhla, po unë një qova ti jesti, thash. Qështë i dal para Rominit, u të shkri. Mere se përde, se do marri të shi për pjesilja. Do marri në shkapti, vla. Në shkapti, për ku e ke, ku e ku e ku e hape. Ka në shi, mos e hapere, mos e hapere. Mos e hapere, ikate, ikate. Mos e hapere, mos e hapere, mos e hapere. Jari dhe të hapere. Mos e hapere me pene vreke, boj që të Çdo ti më gjendë. Po ti studesh Romnia te Gardneri. Po pse sot ata ti kisha lart çik flokët për rik. Ça ti kisha lart flokët re? Sa lart flokët. I çik to me. Bën do një punë më. Bën do një punë më. Bën do një punë më. Si e bën? Si po fotor pse sot ata. Do të punë si e hap. Do dali me figurë te Gardneri. Hap. E hap. Çu shtik dal para. E hap. Çu shtik mirë atë. Ure amaneri. Hapere. Hape do vira tani. Me shtype. U të hap sa një dhe në varrum ty. E hap. Në unë nuk dalë para aty. Rri aty, se ke t'i... Hello. Hello. Hello, Albania. How are you there? Nuk di gjenë la, fare, asgjë! Jo! First, I want to thank the Albanian people for supporting us. Qa thot me? Qa thot me? Nuk di gjerë, vla, unë ty të avashere, nuk di. Qa thot me? Ja, ja, do të thot këtë jetër, jo, thot. Duke didur që ju nuk mund flis një mirë anglisht, unë do të flas shqip. Qa thot? Because... Qa thot me? We can. U ju hegër dhiri, po flet shqipe, vla, po flet shqip, Obama. Yes, vla, yes. Yes, you can. Yes, I know it. Yes, you knew. Qa thot? Nuk di gjerë, unë s'di gjerë për vene, vla. Po të hegrë dheri, më fute shërë me Amerikë. Mr. Obama is the winner, is my president. And now, we will work together for the American people, because we love our country. Yes, we love. And I wanna, unë duhet të falenderoj popullin shqiptar, cilëm ka dërguar mesazhe nga gjithë bota, por veçanërisht shqiptarët, cilët janë zemra e Amerikës në Ballkan. And special, I wanna thanks a first lady, talents, thank you, thank you, si dhe të fala hello të Michelt. Thank you. And I want to thank Mr. Ambassador of Albania, Janak Gymt. Amane, si se s'ma bu nemen in anglisht e jengar dhe jari sa bukur e la. And I want to say hello the driver, Nasib Gymt. Yes. Më futë më brejt në amduket, më futë më brejt në amduket. Të futën brenda duke të kush duron Galatanamon të ashi. O, bëllë. Në të fele burgë në Galatanamon. Po të falinderoni, vla, po të falinderoni. Muan me? Po, di gjoj roni. Rirë, bëllë, rirë. As I told you, we love our country. Pass this message to your political leaders. Yes. Që thame? Apo dhe do na vi sigurimi shtetit Amerikana. Bëllë, bëllë, bëllë. Në fusti brenda, zdi një. Po përshore, vla, përsho. Thanë që të ataja përqofuar të dy, edhe po punoj për vendin e tyre se dua shumë venditon e Shqipërinë. Edhe për cilën i këtë mesosh politikonve tu. Unë me? Kush me? O dha, haj, thuj, haj, haj se se ka me ty. Haj, era, haj. Ikum, ikum. Qa dhe bëjmë në shio, unë nuk di gjenë, unë di gjenë, o të hengrë dhe. Do për cilësh mesosh. Kush me? Unë me? Ti me, ti e shaferi, vla, ti të qëshë. Po ti, vla, ti e papasadori. Unë? E. Më mbanë mua ti themë sa lift bashko, u është për kombi që dhe vështë, ja pëtë na qenë këgolës. Unë jo njërë. Ti të bashkë. Jore, unë jo njërë. Ti të bashkë. Ma me fred Galatana muarem, nuk. Takot, lëse e se munë, për fundimisht këj vend nuk ka bura. Sa lift, kape edi drama për qafe, bës t'ju kapi Obama për koke. Hadë.